dhe u ngjoj edhe në shef falëndërimi për mjekimin që kom bo gjatë luftës, u ngjoj ka thënë falëndrojmë Zotit dhe ndihmës juaj që unë sot jam gjallë. Të unë kur du me ndihmu për shëndetësi nuk i shof njerëzit me ngjyra politike, e shon e njeri që ko halë. Unë thënë si shof, unë smoj me pytë cilën parti politike je, se smoj me të ndihmu pëse nuk je në aliansë për shembul. Edhe duke e thënë këtë që nuk i moj mend, nuk i shkruj, rastisë dhe gjithë dhe ngelen pa fjallë kur njerëzit thot, i rra me të falenderu se na kemi ndimu shumë e jemi falenderu se na kemi gjithë ditë fështira dhe më thonë njën këto komentet. Edhe komentet tjera, ka kalu një periudhë dhe gjatë, kur takoj bashkëluftëtarë që kemi qenë vijat para të frontit, edhe afrohen, e di thot, ndoshta së më bërë mend, po së më bërë mend, po falteje, sot jom gjollë, se ma ke dhonë ndimin e parë, ose ka qenë një rast në Gjermani, një takim me bashkëluftëtarë, edhe një invalid i luftës, që e kom jeku në luftë, orë në gjoj me një tubë të ma dhe lullësh, para gjithve ullë në gjoj edhe në shaj falëndërimi për mjekimin që kom bo gjatë luftës, ullë në gjoj ka thënë falëndërojmë Zotit dhe ndihmës juaj, që unë sot jam gjallë edhe mi ka dhuru një buqet me lullët të gjalla. Unë mendoj që është bërë më ndjerë, po, kjo është një ndjen të për e mirë, është një, unë ndina mirë. Por mëj me ndimu dikujne dhe arri me ndimu e nuk ka ndjenë matë mirë. A, po ne jeni edhe falenderu se kështu? Dini me falenderu gjdo ditë kur dhe që ty ta bënë një të mirë ose të shka do për ditën që veq i zgju? Falenderoni kështu njerëzve dhe nuk është që i harroni, apo për nuk e që mba një mendë shumë? Jo, nuk i harroj, me ndonë i ruj ato kontaktet, i ruj kontaktet me njerëz të mirë, të vullnetit të mirë, njerëz që më përkrohen, ata që i kam përkras. Edhe njerëz krejtë për i femëris, për shumë, lake e shpesha kështu mua vete me njerëz? Po, ta shtë i këto rjetët sociale, e kanë bo vetën, vetën e kalume kemi arrit dhe me u taku një grupë shokësh dhe shokës shkollës mesme. Edhe vërtet ka qenë mirë, ka qenë mirë. Kush organizoj apo shoqet, një shoqe në fakt ishte iniciatore, po ja ndihmuam gjithë. Ora me qenë se kisha kontaktet, më shumë ja kam ndihmuar me numra telefoni, me këto kontaktet. Po ndjeni mirë pse jo me taku shoqe që e ke një periudhë gjatë kohore ke kaluar me ta. Dhe qoftë shokë të shkollës fillore, qoftë shkollës mesme, apo të fakultetit edhe shokë femirisë, ku do që po, se cilën situatë. Për çka të kritikojnë kështu, mas shpeshte, njerëzit e afërt, familja, përgjësi, kritikat në dajteje, për çka mas shumë, edhe sinqerisht të përgjësi. Me nënë që s'po kom kotë një aftush, më ndë njëherë me u kushtue,